Atë ka ndodhur ndonjëherë që një person t'ju nënçmoj publikisht, duke ju ofenduar ose t'allur lidhur me diçka. Madje edhe nëse ka qenë diçka e vogël, për rrobat e tua, për pikpamjet ose sjelljet e tua, sa që fytyra të është skuqur dhe mos reagia jote është bërë pjesë e dukshme. Por atëherë papritmas, një person tjetër të ka ardhur në mbrojtje dhe si rezultat, ti e ndjerë shumë mirënjohës ndaj ti. Ndoshta të është dukur, sikur dikush të ju kishte kapur për rroba që t'ju shpëtonte në momentin kur një person po ju shtynte në një humner. Ushtroje këtë shkatësi me të tjerët dhe do të shohësh efekte të mrekullueshme. Ti e viziton një person, djali të cilit vjen me një pjatë në dorë, por nga nxitimi dhe nga pakujdesia, gati sa nuk i rrezohet pjata. Babai i tij zemërohet dhe i përtet. Pse nxiton? Sa herë duhet të them të mos nxitosh? Ti e vëren skuqjen e fytyrës së djalit. Ti thua: "Jo, mos e thuaj atë. Ai është burr. Mashallah, shikoje, ai e bart gjithë këtë pa ndihmën e askujt. Ndoshta ai nxitonte pasi kishte ndonjë punë tjetër." Sa mirënjohës do të ndjehej djali ndaj teje? Nëse kështu është rasti me të rinjt, si do të ndiheshin më të vjetrit? Çfarë do të ndodhte nëse ti do ta lavdëroje një koleg në një tubim, në të cilin të tjerët vetëm sa e kishin qortuar në mënyrë të pamëshirshme, ose ta lavdëroje vëllain pasi anëtarët e familjes unanimisht ishin bërë kundër tij? Një i ri u turprua kur një person e pyet publikisht: "A ka ndonjë lajm të mirë o i nderuar filan? Me çfarë nota kalove në universitet?" "Më thuaj për Zotin, cili njeri mençur e bën një pyetje të tillë në publik?" Njeriu u skuq nga turpi, kështu që unë e shpëtova në mënyrë të butë duke i thënë: "I dashur filan, pse je kaq interesuar për rezultatin e tij? A do ta martosh me ndonjë vajzë? Ose a do t'ja gjesh ndonjë punë?" Kur e dëgjuan këtë, çdo njeri filloi të qeshte dhe pyetja u harrua. Nëse një person e kritikon dikë për mesatare të ulët, thuaj atij: "I dashur vlla, mos e kritiko. Lënda në të cilën është duke u specializuar është e vështirë. Inshallah, mesatarja e notës së tij do të përmirësohet në të ardhmen." Njerëzit e mençur gjithmonë kërkojnë shanse për ta fituar dashurinë e njerëzve. Njëherë, Abdullah ibn Mesudi ishte me të dërguarin, derisa po ecnin pranë një peme. I dërguari i kërkoi të ngjitej në pemë për ta thyer një deg që do ta përdornin për t'i pastruar dhëmbët. Ibn Mesudi u ngjit në pemë, si i holl dhe i vogël që ishte, dhe filloi ta thyente një deg. Ndërkohë friu era, e cila ja ekspozoi kërcitë e tij, të cilët ishin shumë të holl. Kur njerëzit e pan këtë, ata qeshën. Në këtë rast, i dërguari tha: "Për çfarë po qeshni? Për kërcitë e tij të holla? Pasha Allahun, në ditën e gjykimit, ato do të peshojnë më shumë se sa mali Uhudit." Sa mirë u ndje Abdullah ibn Mesudi, kur i dërguari e mbrojti dhe e lavdëroi pasi njerëzit e tjerë qeshën me të. Një pikpamje, njerëzit e mençur gjithmonë kërkojnë shanse për ta fituar dashurinë e të tjerëve.